këndvështrimin tuaj? Shikoni, është vërtet si që pas kanë cekë dhe disa analistat me zotin Peka, që rasti duket goxha kështu original, goxha atipik. Pa dija ndaj një sekretari amerikan të shtetit, por dje u lumtova pak dhe në fakt nuk gjeta analogjit mundshme kur një gjykat koreksionale franceze ka pas juridikcion jashtë Francës, sepse në rregullat për këtë në fakt. Është një pikë që do doja që ta sqaronim, Po, në rregullat e drejtësisë franceze këtu, në statutën e gjykatave, fakt, le tribunal korreksionel që quhet këtu, që merret me delikte, me krime që janë të dënueshme deri në 10 vjet. Veç drejtësia franceze ka ndarjen ka një krimin e 2 nivele, në fakt, juridikisht ndahet në bazë të dënimit. Kjo bëhet fjalë për një çështje të nivelit më të lartë, apo jo? Nuk di për çfarë gjykate bëhet fjalë. Jo, është baza, është fakt instanca e parë, instanca është dhomë veçantë, dhomë siç përmendet shpesh në Ballkan, dhomë specializuar, që zakonisht merret me krimet ekonomike, me korrupsionin për atë arsye, për shembull, ish presidenti Nicolas Sarkozy me këtë gjykat, nga këtë gjykat është akuzohet, përpara kësaj gjykate është nxjerrë tash vonë dhe është normale për juridiksionin francez, territorialiteti. Por jemi në juridiksionin ndërkombëtar tashmë. Nuk kam gjetë analogji të pra duket një rast atipik. Rast tjetër në të cilin një gjykat franceze e këtij niveli është marrë me ka pranu apo ka hap çështje për një viktim, thonjza, në këtë rast zoti Berisha cilësohet si i pale dëmtuar, nëse viktima në fjalë nuk gjendet në juridiksionin territorial të kombësisë, apo janë disa kushte aty, por në asnjërin nga këto kushte nuk e gjeta në Shqipërinë apo zotin Berisha. Megjithatë, akti si akt e ka simbolikën e vetë, e ka rëndësinë e vetë, më shumë ndoshta simbolike dhe gatishmërinë, është si provë gatishmërisë së zotit Berisha për të pastruar dhe për imazhin e tij dhe nderin e tij. Është një çështje dinjiteti ka theksuar zoti Berisha ditën e tjeshme. Ka kërkuar që të paraqiten të gjitha provat nga Departamenti Amerikan e Shtetit, nga zoti Blinken në fakt, drejtës së drejtë. Pikërisht, për këtë arsye unë kam quajtur atë ditë kur doli vendimi i zotit Blinken, e kam quajtur vendim qesharak, ndër vendimet më qesharake që ka marrë ndonjëherë administrata amerikane. Për një moment unë mendova që ishte futë zoti Donald Trump në llogarinë Twitter të Blinken, por sepse nga zoti Trump ka pas diplomacia botërore ishte twitterizuar gjatë 4 viteve dhe bëheshin marrëveshje ndërkombëtare që kishin marrë vite për të bërë me një tweet me 140 karaktere. Dhe tash që zoti Blinken si personalitet i respektuar i diplomacisë amerikane, si funksionar publik, shërbyes publik amerikan